What did I know? Përna gjëgjim. A ki babën atë? Po më rana është, diçka o pa qef, shumë për mërë gjumi, u këtë pak. Shko therma. Nuk guzemi aprish, tara që lokën. E tuci një herë. Si jëmë tuc, po pëse me ongër daja këpa lidhje. Kallëzë që apo dënën e pi kallëzë i babës. Shko thui, jemi organizu krejt ma holla, për me bo një donacien edhe me maru një bazen. E që pas ka me na thui? Po me au thui pra, po për juve për marojmë. Kallëzëm ti mu, që mi thonën për i pi thëm. Thui babës, ton kanë dhonë pare. Halimi, Murati, Bislimi, Leotrimi, këta djemët e Behlulit, krejt kanë dhonë, veç edhe ti thuj kemet. Prit që dëse me njerë për i pi thëm. Hajt me minqen. U bo, që së orë dhe gjëgjim për i donacion, se po dojnë me maru një bazen. Bazen? Ullë. Zët jetë merë kusko. Pa jënë bëdoll të adjo ljem, bëhet asët për kollët, ata për në mysin të në furnizuar më atim, këthët për marej bazen për maho. Bajt bre bo, bajt për t'lukë me se knoqën t'y bedhe na fmija, t'u ila kur t'a marejnë bazenin. Ajt, jo, lemë, masi mu këtë e këte, masi mu këtë e këtë, dile gjoje që aty një shishe, e mëshe plët me uje që aja dracja. Bazeni ujda. Bravo, Bob, uj, bro, pa uj, s'pa të shmullon. Normal. O, dzen, o të nga dren. Po shkën dzen? Te the valoja këm si drejt. O, dhe për hajnë. Këm një që e martue. O, vaj. Edhe besa këm një edhe një pun tjetër. Ha. Ja këshevnu më duke drynin në vëtës. Pa, ju e valoj në dzen, po që ju martuve e të ashtu grot po këshyrin e modelme. Po je martu, po njeva që dzing as të qiftelije s'kesh bon. Qa është të s'ka bo dzing? Kjo shpi me breza, këngator, keni more, këmpinu besaj boba jo t'i bajke dënajat mira dë. Po alloj me... A ti së kongën e sa plesnija o donë këtë të juve mja vënë të drynë. Po alloj me venik. Hajde zë, hajde pip një kofë. Hajde pip një kofë. Jeva që e martu i rëmë të apon praj, hajre. Po hajnë pashë të zë, jo martu u valoj. E, di shto me dvetë që të plesë. E mo naltë të? Fort naltë, ja këm njës mja mojtë sërë. Pari me? Po valoj. Mi e pja vënë. Qa është të dojtë? Hajde zë, hajde im rëmë. Hajde në një, hajde unë gjëmë në një. Jep një. Ullë është të. A ke vendos mja vënu në drynë në jo, ty, bekur. Qysh e vone darsmen, as rejhe tel që të lije, as jaranat e babës djetër, as qësë që tira ke konë. Me vene ki këtë që ashtu të është, pa e tash, pa du të me ngu vru në vëdzen. Ja me bu një darsëm, ja me modernë, ja. Nud, siro rani heq. Jan rru dhe sene për odës në pamja vënu drinë. Drinë, së banë. Që për thiri grunë, bro? Ja. Ti mësa jën dhe sene një rrëth më safirit, sa i baba jo ti ka di dërën e mirë. Po ti s'pi di. Mësami. E du me ti ka dzu të më safirt. Janë dy loj më safirt. Kur vinë që si pak më të ronë, si une, si dëshuk babës që i kje dë, e thret grunë edhe i thu, cinë cirimin ci, aja du të me ta bënë cinju, bënë ja kështu, prej e knusin. E, kur janë do të lëdhë, që shuën fort pesha din, ja banë cinë cirimin ci, cërc, një laknur të lëdhë. Cinë cirimin ci ciju. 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 E kuptu vodzen. E, cinë cirimin ci cërc. Cinë cirimin ci cërc. Cinë cirimin ci cërc. E di. Uaj, fisnike. Hajde, bre, hajde pa. Nuse pjo të zeni shuk, ja? Shia, a e mire. Kandatari. Ullu, nuse, ullu.
Se te det në Afrikë, na martu që ta shë e bënëm dorsëm e bënëm ne e. Jo është dzini, shëk i babës, shëk i jemi. Ani shumirë. O ne dënë ka knu në të na e, te përdim në Afrikë na martu e, ta orë më bëhë për hajë. Asë që kom thirë, në da s'ka re, teli qifte licë, në të dënë, në të babës temë. Jo, s'ka re, valo. E o ordë, po edhe ordë me mi kalzu dë rene, dë regula mi kalzëj, ta shk po ta shep me ti kalzu ti. Aliku, shka të kalzëj? Ta shk bëva ki këto dit, bëva ki po, i thirë në shëshnine me knue, kur ta bëj, grue, ta shk vjen nëj mësafir majron, si dzeni që shtu e shukte, babës e, ta bëj grue cinë cirimin si cilë, Mojnë menë qëto, cinë cirimin si ciu, dhe ta bëjt qështu, ti e din që dhët me prej knusin e me bua të dorkën, qysh i kohije. Kur ta bëjt grue cinë cirimin si cërc, di e që mësafirt janë kur gjehesh shkanor me pleshnu nëj se më palidhe, nëj lakënur që aty si të shpejt edhe, a pe din? Kushtim se i ty këtu adete që këtë zene, a? Po, zeni mi kalzek, këtu jenë regulatua, davjan. A, regulatua, davjan. Edhe prej atje ku vi unë, e kena një plak të moqëm, e ma kam su një adet. A një nështë? Kur ta bëj cinë ciri minë ci mic, thëm shile gojnë e mostani zonin. Qështë e ku jam një nësë, si jodren? Do dhe ku jam një. A ja kënë me mbrejkon? Kënë jam një të E kanë shumë qere pine, ja ka roken komen, Shoja dade s'komen Nërë! Dade jam qift në onen Po keron hundre në izen Po s'di qka i bëju në sot zem Po që më nalë të koli Oj, bukuroshe, pale mirë të koke. Shujt plo që sytë se përna shujnë burën, e culak deshin e që vetë bojnë. Po s'manin mu për burën, bre, po heqë burën, apo vjen të knoqën pa. Ty dalë të shanë, i e këmëra po të thamë. Jo, jo, po t'luti me qef, ndashti mos hajde, po ma mirë t'bjen, hajde po të thamë. Ma si nuk pesho kërkanë, ma mirë po të thamë lërgohu. Njehi hopa, ik. Mirë është, tu i njehi jo, hajde ti me më Dhe ble vekshin se s'na vjun vekshin se Ha, o që ke more vekshin jun Po, a moj vekshin jun të da O, boba e ljo Ja, ja, bre, bje Gjeta o bob që të veksh të bunori që aty i shkon Fikalli dëm vetër Vekshit e bunori, pa. Vetëm, e nona i shkon aty. Ja, olavish vekshin e poshën e nona si shkon. Haj me dhe që në paska gjithë, ka për këtë vekshit që e në shpi për balë. Në kuri. Haj me dhe, haj. Ja, dhe akum t'hjelë të kine jonë. Hajde, gru, hajde, jep ju kombe, hajde! Qebre të njëri i rrda, he mës ordhësha! A mës jetu e lyb vekshin, pa? Jo, jo, qëfar vekshin mëre? Djolli e pruni vekshin shpe ku dreqin kete? O valojnë të njëri, djolli halimit më ka kopë më ka ngrej, zhag me zër! Me zër? Me zër! Fyll që besa! Pa e vronë venë, typen ka me lanë. Ka dollë mëra e në menë ti qëfar të vrome. Pa qysh më të grej me zërë, mës me vra. Ka dollë o ti njëri, ma mirë është me gjithë. Na i njëri e mja që halimit, e mi thonë që shë ka bot jo lëtë, edhe i thu, ma ki bërë që një gjakë, se sa me vroti e me shkumë bërë, shka bërë në pa ty të ne. Shpaj pasha zotën, jo nuk e ki keqë, po... Po që tu kam vlen brek i shavron ven, po, a diqka? Po shkoj të Mustafa. Mustafa ma plesnën këtë pun, e që t'ka ngrej zhag për një men një gjak bërgj ma ka. Hajde.
Hajde. Uam stop. O, o. Aje leu. Hajde qoz. Aje. Mujte. Mi një farmi. Hajde. Hajde. Ja, ja, ja. Shka e mu shfrim kështu? Nuk kom vakt. Erdha me t'lut për diqka. E halikut. Me shku të Halimi. Po? Djali Halimit ma ka kap grun. Për krahe, zhag e ka ngre, e ka shti mal. Mo bre. Jo një shku mi thonë, një gjak bërgj më ka. Ka dalë qoz, ka dalë. Se, se qëla pun e ka dirën e vetë. Po thu që zhagi ka ngri, zhaga. A më në stof, zhagi ka ngri, në male ka shti. Vic më së guti, unë e kësme të shkojt e Halimi, e boj lafe dhe e pas lajisi këtë pun, e ta bi gjevo. A lahile që shkën në një? U bon, u bon, po se edhe prej kofe me pi mund pak. Vec shkën të Halimi e këthema i gjevo, në shpipa të pres. U bon, pa vezvese. Hajde të ti. I ma zama kesh, po po. Së do kë braj që është asë ideali, po e... Ja, sa me të mi besë u kërkusën. O Halimo! O Halim! O, Mustaf? Si? Kujero është? Hajde, hajde, bëjro! A është Halimi atë? Ja, la boba, sështë. Sështë ta? Jo. E po mi e se bashkë për ty po ta punë me tonë. Po? A? A? Ti... Djali mirë. E njeva i lafë që s'makojnë t'i heqë. Qëfar lafë i keni jo, mështo? Gru në qazës. E ke ngrej zhag. Ja, ty e ybe. Ti në malë. A, i s'ko shonë, sa kur jo? Kadal, kadal. A e ke ngrej zhag, a se ke ngrej zhag? O, vëllohi e zhag heqë. Veq më ka bu nje i hopat, unë i këmpri, m'ka orë për mas dhe në malë. Në 100 burë rabet, bëj! Që to dishta me thonë, a i je në gjendje që më bënë bim? Ba që më stovë, kur të thomë në, në 100 burë e ki me kallë. Veq i kom pri, më ka orë për mas, orë të moli që me bo. Hinë mrena, e jetë dy ditë mas dirë. Se qoza fort është idhënu, që dëjqë edhe të vretë. Pa ordhën me ta prunjë gjevopë, ti masë më shilu këtë dy ditë. Slivriti. Selam i bon Halimi. Ajë, falimi në. Jef jam qëta. Qoz. Unë kesh e ta kreva amanetin. E? Kesh dhe Halimi. I bon në zonë po, kërë më ka dolej dhe për krysi. E? Thash Halimi më deshë se me ton po ta punë, të jo boba thason shpita, po fërë shka ki falë me mune. Thash po në përpunë tua ja mordhë. Thash po një sen thash du më kalëzu drejtë. Gërë në qozë thash, a ke ngre i zhagë. Birë fimë boni thash, pasha zëutë të se ku ngre i zhagë thash. Ma ti fjallë shka po thu. Edhe ki metë, a mund në mbën bethës mi disë burëv, pare qënë burëv, a mund në mbën bethë, bethët bëjë ku dushë, të që zhagë në rejtë se kam. E që pa e vëra ty bëndjohën e kam? Mësë gutë, ka dalë se lëgjën qorën edhe kësaj punë. Unë e deshta që së të mështëj, a mund më ma thirë shoqën të une, visht një të vetë në kam më japë, visht një. Ja, për ato s'ka problem për ty e thras vete shka dush. Uaj, fisnike! Uaj, gru! Uaj, fisnike! Aj! Ba, hajde brej, herë! Qështia, Gja Mustaf? Mirë, Rogjës, mirë. E, qoz, a bon pak këthe e kryqa nese du me a bon në të vetë në shumë. Po, më rajtë. Rëbi. Du me t'a bon një dvetëni. Vetëm. Më më full drejt e mos me midhon lak. Shka të më veç drejt ku me t'kallzu Agja Mustafa. Kë i biri Halimit, a t'ka ngrej zhag? Po, më ka ngrej zhag. Po t'ves, zhag a t'ka ngrej a i biri Halimit. Po, dhe dhe në pëthëm që po. Pas ka ngrej zhag, a? Tash,
Pe kalzo mingjes të akrangrejzak të pusht, a përpjet? Përpjet. Përpjet? Po, përpjet. Bo shaj brebi. Gjoz, këthe më këni. Gjoz, edhe ty du me të vetë diska. Hajde. Me posti një lisë, me të dhonë, me ngrejzhak. A ngrejzhak të pusht, a përpjet e ngrejzhak? Të pusht, Mustaf, të pusht. Të pusht, po thua. Të pusht. E pra, nguhe Mustafën. I bire Halimit as Halimit s'kan as hak, as gjak s'kan bërsh. Lëpë se këtu e ki mrena, hakin e gjakin. E valla se shku vane. Hajrë bëfsh, Mustaf. Halo, gjyshe. O, një pje maj mire. Për që shko gjyshe djolli janë? Mirë jo, mirë, që shjeti? Unë e si rezja, halo moj, si me konë 25 vjetë. Bravo, bravo gjyshe, bravo, gjyshe që është? Po le, djoli e mi qutina, John Barks po i rrem, qka të njën e qe, krit kalzën. Ma gjyshe më s'ma, dhe gjyshen se s'ban. Po qysh nuk ban. Veç morë me një holku, se pa ja derë një gjygym në zinë pa tulla se kësha njëmë. Thira gjyshe se e kom njetë me orë dë ditë e me najmë ka të në muknoqë. Ani gjyshes, mirë se ashë, po kur po vjenë? Ja që sot po njëzë nëne, që të orë kesh në kërë jëmë. Hajde, djollë jëmë se po të presë. Hajde, hajde, që po vjenë, hajde. Me kënë fulla i plakësit, më ka që t'je me fulla me dikët. Plak je vetë, që farë plakë jo në? Po i po, Allah, je në plakë, dy, shka me... Je plakë vetë. Këna bërë. Fulla me një për dënë matë mirën. Që shes? Mirësh, po vje me nejtë. Po, sa mirë për bëjtë. Po, haqë që sa për e dille e prej qatë pullën sharkë. Që shë pullën sharkë? Po, dhe pullën sharkë. Po, ju mërë ato se... Gjënabërë për më dhime se qatohën për më duke që edhe këtu më shërka e dërë si masë përpëse e... Femime! Po? Që nuk delë me prej pulle shorë, delë e presë knusin në ne. Pa ima në veti, qështë me prej knusin të një se pulle jesin, jesin pa... pa knu dhe me... se... vejushka. E une që e me që presë vjetë pa burë, s'po për i kanonë! Leze ti këtë fjolë dherë a i ki, dherë që këtë, po se dule me prej. Qërë prej e pullen, ha? Vec një fjallë thera, thera, po. A e preve? E preve, vëllohi, e preve. A të dhem? Vëllohi, për më ka dhem, në shpijeset e qysh, më dhe që një dhem të edhe knusit e... E për që ta më dhem, a diska, që shko pa në pullën gotës e komën e ordioni, hajt! Që? O, qysh? A se t'jolli gjyshin? Qysh i hish, mës ljuj, mës ljuj. Pa mujte. Qe, allo, qa sa më rriva? Qysh i jeti ku e gjysha? Ajo mas punë vetë vetë atë unë që të. Alla, i le gjysh, qysh peqem e gjysha? Kur qysh? Pse më re gjysh? Qe shamën për shamën, qësët më tha, preje një pullë, po preje basat pullën që e beke kënusin basën. A bashkë qatë odi keme preja? Bashkë në qatë tonë kishë mundë. E unë shkruva e rësakisë, ja këpu të akrytë pullës. Mare një pje, shka me po këtë nusin e shkitë. Nga i këtë qaty, aja të i do shpirtë, këtë ju sjerë rejtët. Shpirtë kishë dhe këtë ju dhemtë, e të më vëndë ju dhemtë. Të në dhemtë të dhe po. Po shumë që i drejshim unë, e i kalëzohë të një ne, plakës. Kretë, a të shkam tha? Lumëri aja tha, paska dhëm shpirë të ju knaqë. Pa, ami dhe gjërë se ty së paska rëmë unë kur gjë. Lëpu, fjollë e rëmë edhe këtë e rëmë për mune. E pëse më rëgjësh?
Te me... Un jëm dek prezor, ah, nuk si vërë, vërë. Qa ti ma qitë këtë dhejra të së janë dhjurë? He, bre, që ma qitë dhe gazë, ma dhe, së besë e këtë. Jo, po, qëtë. Qa kini që u kënasht e po keshne? Po, po, mës me keshë. Me gjyshin, magazeja qatë punën e knusit, hajnë me dhe fajtë. Atë këmë thonë djodhë jam, që se në barkë nuk i rrënë, kërit të akotin gujë, ka me. Aja, së mësë. Shumë për mërë, për qërë. Në është brezë, shak i me bu. Ije. Po ka dole, bre bur, ka dole, mësë jebë zërë se që qëta është të paguj, veç të flasë me komercialistin. Hajtë. Ku është Halili tash? O, hajde, shef, se na ki lanër hijet lisit, na ki kajt nonën edhe vetit edhe neve. Urna. Qa bone, Halila, e mirë? Mirë, mirë. Qërë bre, gjoje bre burë qatë fakturën e tarakumit e paguje se që të shpirtin ma ka pru në telefon. Po me qka mi pagu, me morra? Jo me morra po me euro, o, Halil. Ku mi morra, shef? Kena maru si Hasan Karcilli, bankrot total. Total, a? Total, valla. 400.000 jemi minus. Pëq, no, po s'ka kajt nona. Jo, la tu ka kajt ty, se mu heq, nejse heq, edhe mu pak. Se tash du t'mjam suj në Gjermonit, as. Pas Gjermonit su merë mu. E për rogat punëtorve, o met nëjnjën a ikun? Po cilë punëtore, shef? Po për punëtore të mi, Halil! Ata ta kanë shu punën krejt. Pse ku jenë shkue? Po, shef, ata pe presin janarin me dal vizat e me ik për këtuit. Po janari mëre largë është edhe 2 muaj ka vakt. Edhe onë gjashtu jo thash. Po, a di shka më thanë ata? Qka? Dhanë kemi nevoj me marë pak energji. Që kur dollëm jashtë, me kallë punën krejtë. Ha, e bojnë fetin, se të une e kanë knoqë. Ndo këtë mshili. Me thirë babën është ta ma shklush në një. Mas lorë zëti pa babë. A, ti ka takë, ti ka takë. Që ki farë, ti ka takë, shka s'pa që tëmë në hajvanatët. Me kalli, me lirë, me... A dhe! Kua, Boba jam? Fëllë me birë, ha? Pa i e shpeo, Bob, se ku me fullë diqka me ty, bre. Po, ha? Hajde, hajde, që këtu jo. Hajde, Bob, që po vi, pritëm që atë. Ha. Që me, Boba? Kua, Bob? Hajde, me birë. Mirë? A i e mirë? Ha, u knoqe. U, po, i le, fëllë. Bleshni i këmë qitë në të rezikë. Në është, brepo, në është, valoj, se unë e bëllë me një halje modë. Ja, shka? E ti brepo, batë firme që punojshë e me punëture, me... Po? Ka bankretu, Bob, krejtë. Shka ka bank? Ka falimentu, Bob, krejtë. Totalisht. Totalisht? Jo, i shabba. E jo marrë, brepo, me mani mund pak me nëzirë për i krize. Unë e me të një munga? Jo, brepo. A ti ku t'kom lutu ne, hajde me mue. Tu gjarë 30 vjetë që m'kom, 30 vjetë, so lupën e so kollën e so pelën e këmshitë, so kingjën e vicin e... Kur në humbje, kur? Gjithë në fitim, bile që tu 2 vjetë e mroma, 2 milion në fitim një. Këtu. Po, hajde! Po që ata, hajde boga dhe në po të thëmë doma, një 500 të qatë bilancë, bile të pështaj për që t'orë pune? Jo, me le! Këtë zgjedhë, mu bon shërë vetë, grahi vetë, bo, bo, nësë më prezik, tiktoki, hoppa! Po levre, bo, telefonin edhe pak, lija të farë tiktoki. He? Be, puna e hisë, sa, më të gënë muna i trua, në i sena. Fash. Hisë? Nuk i, dje më konë të avokotet, këmë shlipi hisës. Dje e konë? Po. Po se leshe, po një sërbe, bo. Bash dje, se pritë të më bo nesra hisë. Më mërti këtu, jo pale, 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 s'pale. Hala, Bob, ma paske kojtë në hovën, paske mërë qovë.
Qatë gjysë milioni bile? Qatë balanë, veç të nëreqë i balonë, se në bobë, se gjumë i s'po merë. Të dhe ljojnë një popës, që të styrë që ki t'ishme. E, ta që të styrë në ishme, këtheja që me i pitire edhe ikë. Ikë pikturisht, ikë, ecë! Mi me ki popa. Po po, ftyrën pitire. Ani unë e ftyrën pitire, pe këthej vish, bëthën pe lo pitire. Po, gjash, bre! Bre, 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 pish! Që nevë, bre! Ani bëthën më përmenë ki këtu. Hup! E kum ditë që t'kum shlypi hisës. Mre qeni, piri qeni. Puh! E di qka ti. E di pse po fishlan. Hajt pse? Se ti veç kur je nervaz fishlan. Nervaz jam valla u kolla. U kolla. Pse? Halloj be grue, cipri donë culakin amit. Se mu ka kojt noma që po t'ka vze. Firmën që e kup qelti, be dhe firmën që punoj isha. Po. Bankrat. Total, s'ko ser na firmo. Pun tërt. Pun të vërta është ka një janore, që janore, kërejt ka një. Shkohat e baba, i thash, babë qështë qështë thash, e kam punën keshpeckën, ja, s'ja njëte, e veta për hise, hisë thasë jenë hise. Para me në. Baba e të. Kredit së më një pëkësh, që, qështë jam. Qa o bo? Qa kishtë të mas shofe? Qa kam aty? O, zëherë, tu ordhë, edhe tu ordhë, ti kojtë anonën kjerët, bam, te burën allon, që zëherë këtë nga vrohë këtu në isana, ku me di qa. Edhe kjerën e paske bolama, ku? A, gruja jam. Ku qka na paska gjetë neve? Qa me bo, qa me bo. Thash, dveti te bile te. Qka une, une? Te bile am dënë mas i hu pa kretu në këtu, am dënë ti mo. Valoj, bre burë jam, bëllt ku më doshtë. Edhe ku me doshtë, veç një e di, që shumë ki me mungu. Ki me mungu? Po, ki me mungu. A edhe te ja? Qka edhe one? Te firmën e paske hup. Baba e të paska përzon. Po kjeri në reshet? Kjeri në paske bollam. Po në reshet? Po paske me të zibidi. Qka me bone me ty mo? A, mu paska kojt nona. E da po shka një në rëtësorë më s'pro kretë. Ua misi, po kur kini lu ju fokar që me lu sot bre? O, kush po më thëtë mërë. Kur kemi lujt na fokar, ju se kini ditë që është fokeri. Po, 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 se kina ditë na, që është fokeri. Ora. Ani mi dreshën. Ah,
E o letër del. Pikën. Po të thash bremisin, bre se... Këti në herë nuk në lupo kiri si këta është që shluën. Pas ju në i hu pa kret, pse, pse s'pa lulli me avrat? Qëma është avrat? Grua është avrat. Me grop, se s'pa lulli. Pa lujna me grop. Ti e vendos që ishtë dushu në se këm problemat për të me. Kështë pas në më të atitue. A, ti e shumë, jo, dy letra kanë me bërë. Hajde. Hajde. Negro, ishi edhe më dhikësu. Dë zhanor atë mujë. Qa ki? Qa potë atë? Do me thonë që të smarë qipa unë e bluna, që shpja bojmë. E, vërë odin e nëzë. S'kish ma taksirat se me pas burin ku më rgji. A lujmë edhe i dërë, me që të shpi që e kam, e me o bërë me krejtë. E lujnë, me që a di që e bojnë, në fitë ofsh ti, e këthen edhe shpinë edhe grunë, në fitë ofsh one për ta marrë edhe që të shpi e... Për hajku, hajtë. Dora e fundit, ej! E di, di. Shore këtu këmi qilë, pas të u pa dhe veç këna mi kalëzu, cili fitan, që pa i po unë e heqë, hop, që kjo zvjen, se kështu u habi, që kjo që kjo. Në alë, s'kom të bërgjone. Kjo t'i dhe, fitova. Qërja leqë. Qërja leqë. Ba, hajde gru, hajde. Kala me na faklikë, oke? A me se? Ma se unë e hu pas fitova kur zonë, po thëjnë, ko si keqe me na fo. Sa, unë që fitova, po te? Sa më zdo është dhe me fitu t'i grunë teme? Ja, më sëmë shtinë në nejë, jem shukë në. Jas, dullë dhe që e pështu e po mduhtë. E pështu e dhe shpinë edhe edhe avrodin që të bëjke ke. Avrodin e nëndë. Uaj, gru! Por qka kjo besim? Hajde ullu që të gru, gjëre, kleva retur. Qka është retur? Qyqit në kaj kafe se... Kleva, s'keni valuje që ashtu, po t'kleva prap. A mun kështi qepën ku mora? Po dhe po t'kleva retur prap. Edhe po lyp kafe pri me. U i gru qyqit në kafe se për pak kjetu shku me qit kafe të kësët. Ma mirë të kësët të ti, kur mo kafe s'qes? Luja pët ku mora me mu. I të shafa? Halloj, shme tëm pëshmoni rohë që e luva shme... Shme tëm, a për pëshmoni! Shme tëm! Besim, ha, hajme.